Taksat e ulta që ofron Maqedonia po thithin edhe investimet shqiptare, si përmarsit tanë që duan të jenë prezente edhe në vendet fqinje, po e shohin Maqedoninë favorite për të ndërtuar bizneset e tyre. Në një intervist për Klan Plus, Ministri Investimeve të Huaja në Maqedoni, Bardyl Dauti, thot se tashmë po konkretizohen dy investime. Në industrinë e produkteve ushqimore, gjithashtu kemi edhe një investim tashmë të lokalizuar në zonën lirë ekonomike, që është pjesë përbërës e industrisë farmaceutike. Por çfarë lehtësish fiskale ofron Maqedonia për investitorët? Ne kemi disa zonat lira ekonomike, 0% ngarkesë fiskale për investitorë të huaj që lokalizojnë investimin e tyre në zona në 10 vitet e para të operimit. Kostot e investimit rimbursohen në fund të vitit fiskal në masën prej 10% të investimit total, me kushtin që investimi të ketë gjeneru rritje të eksporteve tre fish më të larta se sa mesatarja e tre viteve të kaluara. Si pas Dautit, ka shumë fusha ku Shqipëria dhe Maqedonia mund të thellojnë bashkëpunimin. Në interes për dy vendet, këtu është turizmi detar, që është turizmi malor, fokusi në bashkëpunimin tregtar. Ministri i investimeve të huaja në Maqedoni thotë se problemet me njohjen e emrit kanë qenë pengesë në thithjen e investimeve të huaja, që ka penalizu ardhjen e investitorëve të huaj, po edhe për Shqipërinë në Maqedoni, pasi që investitorët e huaj përgjithsisht janë të prirur të lokalizojnë investimet e tyre në vendet që performojnë stabilitet politika fatgjatë. Maqedonia ka lëvizur disa hapa para dhe është në fazën finale të zgjidhjes së çështjes së emrit. Dauti flet edhe për taksën e vendosur nga Kosova për produktet serbe, duke e quajtur vendim racional politik. Unë i bashkangjitëm autoriteteve qeverisës së Kosovare, pra është një klithme politike e qeverisës së Kosovës, karshi faktorit ndërkombëtar, që të merret më seriozisht veprimtaria e qeverisë Kosovës dhe trajtimi fair i faktorit ndërkombëtar ndaj Kosovës në dimensione të ndryshme politike.